Ecja ju zgjat jetën, e konfirmon studimi. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. E ecura ka një ndikim të rëndësishëm në shëndetin tuaj, ajo ndihmon për të pasur jetë gjatësi, si pas një studim të qëndruarit në këmbë në vend se ullur për 2 minuta çdo orë nuk ka ndonjë benefit, por këmbimi I kohës ullur me aktivitetet të lehta. Si ecje apo punë shtëpie, ka një ndikim shumë të madh në jetën tuaj, të shohësh se edhe aktivitetet shumë të lehta shoqërohen me ullje të vdekshmërisë, është intriguese, thuhet në studim, andaj kudo që jeni, nëse keni pak kohë të lirë, shfrytëzojeni për ecje.